Për të dytin vit radhazi, buxheti i Ministrisë së Mbrojtjes pritet të jetë më shumë se 2% e GDP-së së vendit, një kriteri NATO-s për vendet anëtare, por që opozita e sheh një mashtrim që i bëhet partnerit strategjik ndërkombëtar. Në prezantimin e buxhetit nga vetë Ministri i Mbrojtjes Spiro Vengu në Komisionin e Sigurisë, një ndërhyrje e shkurtër e tij irritoi deputetin opozitar Ferdinand Xhaferi. Ironin me mua, bebi ministër Lore, se s'po i kthehem historive të portit Durrësit, që ishte një ajdut ordiner. Dhe prandaj u bëre ministër. Po po, ti je për spak. Zoti, ti je për spak. Tirohet pak dosja spakut dhe aty e ka vënë. Se ke bërë korrupsionin më të madh. Kemi një rritje në 2024 nga 2024 në 2025 prej 4.6%. Vlera totale është prej 52.7 miliard lek. Buxheti i Ministrisë së Mbrojtjes nuk synon më vetëm shpenzimin e financave që vjen në dispozicion, por edhe fitimin. Kjo në sajt të rivitalizimit të industrisë ushtarake. Buxheti parashikon ngritjen e kapaciteteve dhe rivitalizimin e industrisë në Mjekës, Gramsh dhe Poliçan, pra mbulimin e kostove fillestare, vënja në funksion e plot e dhe mbulimi i nevojave për investim të shoqërisë aksionere shtetërore me kapital shtetëror 100% KJSHA. Situata e rënduar me zjarret në verën që lan pas ka bindur ministrinë se Shqipërisë si duhen avion të cilët janë në plan të shtohen flotës vitin e ardhshëm me dy funksione. Synojmë që të investojmë në blerjen e dy avionëve me përdorim të dy fisht për emergjencat civile, sikundër edhe për stërvitjen e pilotëve të forcës ajrore, dhe ky do jetë në fakt një vijësjellje që do ndjekim në vijimsi përsa i përket investimeve, të jenë investime që i vlenë të dyja karakteristikave, pra edhe një forcët armatosur, po edhe përdorimit civil. Duke parë situatën e luftës apo e sheh, të arsyeshme Shqipëria rikthimin me detyrim të shërbimit ushtarak. Kemi vendosur një qasje të kujdesshme përsa i përket të gjithë kapitalit njerëzor dhe mendojmë që hapi më i rëndësishëm që kemi përpara duhet jetë patjetër forca rezerviste përpara se të mendojmë çdo instrument tjetër. Forca toksore ka pjesën kryesore të Luanit në buxhet ku janë parashikuar investime në armatim modern, granata hedhëse, armatim i lehtë apo pajisje të tjera, por ministria sheh nevojën e përmirësimit të mjeteve të transportit.